Asajle që më tërdi për jetën e vepën e vetë, e keni monumë e me shumë dhimbje vujtje, edhe flokën edhe lokën, po ka qenë edhe mundim edhe dhimbje në rrugën e drejtë të shajtë. E që është rëndësishme ata të dyre kanë ndu, i kanë po fruktet dhe rezultatet dhe punë në angazhimin e djersin e mundin e gjatën e djembe dhe, e të shumëve, e pese që me qatë marak të shumë, inshallah, inshallah të mëndim me atë kretja i është përblet Zotja dhe. E vërgo du me të hapi që e të fjallë, si shpejt, në fatam.